me përshkrimin e shumë parametrave të rëndësishëm që u përkasin antenave, por që shpjegoshin gjatë gjithë semestrit. Në fakt, edhe te kapitulli 2, ose ashtu siç mundohemi ne shpesh që të përdorim pak intuitën tonë kur kuptojmë diçka, shpesh në te kapitulli 2 përkufizojmë efektin e antenave, që është një L antenë. Ka dhe efekte për antena. Efekti e këto antena mund të ketë çfarë do konstrukti, përsa përket mënyrës se si do implementojmë këto. Këto ka thjesht formula sheet ose të cheat sheet. Kjo ka një ekuacion i cili mund të implementohet për çfarë do konstrukti që mund të jemi në mënyrë fillestare. Por diçka tjetër që është interesante ku ndoshta mund të futet edhe pjesa e intuitës, është që neve mund të duhet të gjejmë për shembull sa është diferenca potenciale që ushtrohet mbi antenë kur kjo merr një sinjal. Normalisht si mund ta interpretojmë këtë? Ne kemi një antenë e cila kjo mund të jetë një antenë në formë lineare, ne kemi infinitesimally small dipole, kemi small dipole, nuk është gjithmonë e thënë që të jetë infinitesimally small, nëse gjatësia e antenës L-ja është shumë herë më e vogël se lambda të kësdijetat, kjo klasifikohet si një lloj antene caktuar, por nëse antena është më kjo konsiderohet prapë një pjesë një lloj tjetër antene, por overall këto lloj konstruktesh mund të kenë një efekt length. Dhe normalisht, kur kemi një valë e cila po afrohet kësaj antenës, kjo është incoming signal, kjo delta është barabartë me këtë lëndë që shumëzon intensitetin e fushës elektrike të valës që po vjen. Dhe është intuitive, sepse fusha elektrike ka një volt per meter, effective length scale of the antenna matter per meter, volt per meter her meter del volt. Pra, the potential difference which can be induced onto a receiving antenna, it can be found by multiplying the intensity of the electric field of the incoming wave times the length scale. Okay, so this was mainly chapter, let's see again, we have chapter 2, we have the radiation density and the radiation intensity. We discussed about the half power. Është me high charge, në valët e internetit. Është sinjali dobët? Po, nuk dallohet fare domethënë. Shumë mirë, faleminderit që më shprehet sepse qëllon ndonjëherë që identifikojmë pak vonë, por këtë mund ta zgjidhim. Atëherë ta rrugëm së shpejti. Okay. Pra, më përmirësuat diçka? Po tani është e qartë. Shumë mirë. Atëherë, pra, ishim për kufizimin e direktivitit të antenave, besoj me këto kemi zgjedhur relativisht goxha ushtrime për të gjetur se sa janë ato vlerat e direktivitis në kohën e kapitullit 2. Në fakt, pas kapitullit të 2 kemi let's have a look here. Besoj, këtu e shikoni të ekranin tim kam përshtypjen? Besoj se po? Po, profesor. Shumë mirë, në rregull. Pra, këtu jemi akoma tek ekuacionet që na duhen për fushën elektrike dhe fushën magnetike, për intensitetin e këtyre dy fushave. Dhe në fakt, ajo që kemi mësuar që tek electromagnetic wave, mbajmë mend se intensiteti i fushës elektrike me atë të fushës magnetike është barabartë me 120 pi ose me një impedancë. Dhe kjo impedancë është barabartë me mu pjesim për permittivitetin. So permeability divided by permittivity, square root of that is equal to 120. So this is how the intensities vary. At the same time, it's also relevant to remember that always or most of the time, the field intensities, they are equal to some E0 times some A theta, which is the direction of the field, times e to the power
minus JKR divided by R. So always the propagation of the signals or of the waves, when I say signals, it would be a wave which is represented by a mathematical construct which we associated to the electric field. And I believe that when you have studied the electromagnetic waves, the space propagator factor, it was always e to the power jkx, right? And this is equal to e to the power minus jkr, which means that this is pointing along the increasing r. So you are getting further from the antenna, assuming that the 0 is the antenna itself, and r is the propagation. Similarly, the h would be equal to E0 divided by eta times A phi times e to the power minus jkr over r. So now, if the waves change like this, then the next important element would be the radiation power, the power density. This would be equal to 1 over 2 eta E squared. Now, from here, what is important is that we can easily distinguish that this is going to be the direction of the propagation of the radiated power. We will for sure expect this. But then at the same time, we also notice that this is something like 1 over r squared. So this is something that we can easily figure out. And if this is the case, in order to calculate the radiation intensity, we know that the radiation intensity U is equal to W times R squared. And often we may observe an independence of the radiation intensity from R. It will often, the radiation intensity, can be seen as a function of theta or of phi. If this looks like this, then these types of functions, they can look like the simplest form, cosine to the power n theta, right? And then we can ask the question, let's find what is the directivity as a function of n. In order to find the directivity, we also have the relationships where d is equal to 4 pi u0 divided by the radiated power. So here we have, who can remind me this? Huh? Max times 4 pi divided by 3. That's true. Okay, so 4 pi times u max divided by the total radiated power. So, in fact, For radiated power, that's the formulas. One uses for radiated power, that's the formulas. One uses the U, the density, and the other one, the radiation intensity. That is true, yes. So the radiated power is equal to radiation intensity times the solid angle. And the solid angle, this is multiplied by steradian or radian square. Okay, or at least this also, as Christina said it correctly, this is also equivalent to sine theta d theta times d phi. So we just have to be careful to try to identify whether we have some theta or phi dependence into this expression. Okay. So the first chapters of the textbook, they have a lot of examples related to sine to the power n theta, cosine to the power n theta, and a user or a student has to calculate the directivity. And whenever we calculate this directivity, we have also another important parameter, which is the half power beam width, right? So which is the angle over which we can determine half of the intensity. So now half power beam width, these parameters, you can, we know what they look like, but what remains for us is try to carefully identify which formula we have to use for each antenna. Okay, because është e vërtet, po. Mund të përdoren approximation për gjithë këto vlerat, ne gjithmonë mund të përdorim dhe ekuacionin ose të cilin mund ta derivojmë në formë analitike, por primitiv pa voluminoze. Ka raste kur këto ekuacione për half power beam width janë në fund kapitullit, janë ato formulat. A përsa do të kapitujve, a do t'i mbajmë me vete? Mund t'i mbani, po.
Do e kushtoj pak se do përdorni shumë faqe në fakt, më fjalë ka shumë formula. Jo, problemi është do na haj kosta të gjejmë aty në provim. Jo, formula që në fund të çdo kapitulli që i ka vetë libri i ka të kompresuara, si më thënë, kompresuara. Ato mund që do thotë nuk ka rëndësi, nuk ka limit tek formula sheet që mund të përdorni, sepse janë gati 6 kapitull. Kapitulli 7 aty s'ka formule fare. Si ka? Shekull, po vetëm ato do keni po. Okej, drejt. Të gjashta besoj, të gjashta ka formulën e gjashta? Nuk ka në fund të kapitullit të profesor. Okej, po vërtet nuk e ka. Ka të nxjerra. Formula ka në fund s'ka. Okej, mendova se ka. Në fakt kapitulli 6, unë mendoj që të kuptojmë kapitullin 6 dhe 7 është goxha e rëndësishme. Akoma jemi të dyshim fakt, por I am aware of that, por që s'ka formula, mund të keni nevojë për disa për ju shumë fakt keni atë trekëndshën e polinomeve të cilat zbërthehen. Ata nuk është diçka shumë e vështirë, pasi e vështirë. So just adding these pairs, right? So this is something that we used to do in chapter 6. Okay, chapter 6. Okay. So this, what type of distribution was this? That's correct. Okay, so we have this, yeah, we call this one the binomial expansion of the description of the antenna, from which we can figure out what is the excitation coefficient for the antenna components. Okay, so this is how we used to do it, or this is how we defined them this back then. Okay, so let's see how much fast we're going to move through these partial derivatives. So here we can define the partial directivities. For this part, you can, general formulation of directivity. And actually, this textbook is nice, but it has quite a few of repetition. Okay, so there is some repetition in the textbook. At least this is the way I feel about it. We have here Thai and Pereira approximations. Yeah. Examples. So these examples, actually, if you understand the examples which are provided in the textbook, that is going to serve like a very good lead of how to do in the final exam. This is the directivity, and actually, whenever you see these kind of equations, for example, as you can see here in the slide 94 of chapter 2, you can see that the directivity is equal to 4 pi u max, as Christina suggested, divided by radiated power. And in fact, the radiated power is also a function which is given by the antenna itself. Okay, so if we have a specific antenna, we know how much power it radiates, which means that if the radiated power is equal to a function, so let's say the u, it can be equal to V0 times some distribution, which can be cosine to the power 4 theta. Okay, and then we need to calculate the radiated power. The radiated power, this element. But one thing I can say is that please write this one. Okay, so if you are in the exam, you just need to explain. So you say that, okay, this is the radiation intensity. To find the radiated power, we have to integrate the radiation intensity over some solid angle. And then after we find this equation, of course, this is going to include for sure this constant and some other parameters. So actually, we know this integral is over, right? Sine theta d theta d phi. So once we do this, as a result, we're going to see some B0, okay, then multiplied by some constants. Why would we get constants? Because we are integrating over these functions of theta and phi, right? So for example, students sometimes might be confused in terms of this one. If we integrate ikx, f of x, dx, from minus infinity to infinity, what are we going to expect here? As a result, since we have an integral and we know the limits of the integral, this function here that we're going to obtain, this will never
be a function of x, okay? Pra x është duket sepse do aplikojmë limitet e integralit. Edhe këtu theta dhe fia do zhduket sepse do aplikojmë limitet e integralit, nëse dimë se çfarë kënd është antena radius. Ose çfarë do të thotë? Këtu atëherë do marrim V0, që shumë zonë ca vlera ca numra konstant. Kjo e gjitha do të jetë barabartë për shembull me 100 watt. Kur themi 100 watt, se nga do të mësojmë 100 watt, mund të jepet problem që kjo antena kaq e fortë është, ka kaq fuqi, atëherë nëse dimë këto konstante, mund të gjejmë fare vetë çfarë është V0. Pra mund të konkludojmë çfarë është ky faktori përpara formës se si shpërndahet energjia ose si shpërndahet radiacioni. Okay, direction patterns. Again, here we go. This was an interesting slide. Sorry. Where was it? This was an interesting slide which shows that when we try to find the directivity, but I could say that don't focus too much on this one, at least on this slide, because it shows. But we have to understand what it is. We have two types of approximation: the Krauss approximation, type Herrera approximation. But one of these approximation does a very good job at the small ends. For not vogla, njëra është it gets closer to the analytical solution of the directivity. The other one does the opposite. Pra njëra vlen për në të vogla, njëra vlen për në të mëdha. Krauss are omnidirectional antennas. Now, whenever we see these slides like this, we really feel good because we have seen them for a long time during the semester. But we need to be careful of how to calculate these numerical techniques. Let's see, how much did we do regarding the numerical techniques? Trailing edge. Cilat? Shiko, për sa i përket angazhimit ose obligimit që do keni për final, qoftë këto, sidomos edhe këto analizat e impedancave, we are not going to have impedance calculations, por ndoshta do na duhet të shikojmë fakt losses, antenna losses, këtë mund të jemi pak kujdesshëm. The antenna loss, unë pa habitem, sikur ishin, ose në vonë të slide-in e kapitullit 2, slide-et e second chapter, për shumë polarization loss factor, kjo është e rëndësishme. Pra mund të shikoni këto lloj shembush. Është vërtet, po. Por ama lossi që ndodhet për shkak të mismatch-it që është në polarizim, kjo është diçka që mund ta shikojmë. Pasi për shembull do të kemi pa të kujdesshëm, çfarë është power loss? Kemi exact. Bëjmë dot product të dy vektorëve, ky dot producti pastaj, nëse është completely orthogonal, kjo do të dalë 0. It's a pure mismatch between the radiation of the antenna, not radiation, between the polarization direction of the antenna and the polarization direction of the incoming wave. And but you know how we have calculated so far the dot product between these components. Here we see some relationship which we need to understand. The gain for lossless antenna is almost equal to what? To the directivity. Yeah, so for lossless antenna they are almost the same. So the gain and the directivity. Profesor, sa ushtrime do kemi në final? Oh, I don't know. Sidi, I don't know. Mos na bëj të vështirë, profesor. Yes. Do kemi parasysh në kohën që do jetë në dispozicionin tuaj. Jo, ç'është ashtu që në fakt për një kohë të më të shkurtër në zhvillimin e provimit do kemi parasysh do kemi më pak pyetje. Po fakt dhe pyetjet nuk varen edhe nga numri i pyetjeve. Dhe vështirësia e provimit nuk varet nga numri i pyetjeve, se varet how many sub-questions we are. Kjo dihet. Por mund të prisim pyetjet tradicionale, siç kemi bërë kur kemi bërë këto 2-3 javë të fundit, kemi bërë disa sesione, kemi zgjidhur antena, kemi bërë shembuj të ndryshëm ku
kishim antena për shkakun që të bëjmë expansion, gjeni excitation coefficient. Shikoni për shkakun çfarë ndodh nëse beta kishte vlera të ndryshme dhe mundonin për shkakun të dizenjonim antenën nëse dinim nalltin etj etj. Sa po ato ishin mirë, sa do nuk është kanë më shumë kohë kur shkruaj. Është vërtet, do të jesh pak i kujdesshëm, po. Po që te 4 për shkakun si kapitull, po të ishin shumë gjalla me që kanë në Po. pandemitan, që note. Do të ishin gjë gjatë. Po. E vërtet, po. Kapitulli 4. Por këtë vjen sy kësaj beam efficiency këtë drejtë Kristina. Beam efficiency, web beam efficiency, pattern bandwidth, polarization. This is a topic which is important for us. So polarization, and I believe right after the polarization, we will be discussing the polarization mismatch. So here we have examples of an antenna which has an electric field which is has two components, one component along the AX, one component along the AY, but the AY, it is shifted by a factor or a phase difference of pi/2, which means that they don't reach the maximum amplitude at the same time, but this is something that you know it very well, and especially in the second line of this slide, we can also carefully notice that the J factor, which is used for the phasor notation, it is substituted by phase difference. Okay. I'm saving the monitor. The screen. Okay, come here. So this is something that the polarization sense of rotation. Okay, polarization loss factor. This is something which is it should be in the intuition of engineers whenever they think about the specific antenna. It's a value from 0 to 1. It's equal to or it is related directly to the dot product between the two unit vectors. Okay. Okay. Here we have again in this slide we have given the unit vectors of the polarization of the antenna, the unit vector of the polarization of the wave, and one thing that I want to remind you is also that try to be careful when you do the dot product of the phasor notations. Okay, it might be sometimes tricky. Don't miss important aspects there. For example, here, at least this example we observe here, we see that we have a complete mismatch between the antenna and the sorry, it's not a complete mismatch, it's a match, sorry, this is a complete match in this case, but we can also have examples where we have cases like this. Here we have a complete mismatch, sorry, the loss factor is equal to 1. But subsequently, just because, let's notice, here the antenna, it is A phi minus J A phi. But magnitude është 1 gjithmonë. Magnitude është 1 gjithmonë. Po. Pra të jës, domethënë që është jës, që i bie 1 dhe minus jës, do ta bëjmë atë që bën rrjedhë dyshit. Që ta gjejmë magnitudën. Për ta bërë kështu. Po për shembull është kjo gjë që if you have theta minus J A phi. Minus J? J A phi. Okay, well. So what we see from here, we see that we have an antenna at some distance, and for this antenna at some distance, we can so in this case,
let's think for a moment. We have an antenna which is at the back side of this whiteboard. We are here waiting with an antenna which has a polarization vector in some direction. And this is the approaching electric field vector orientation. So let this be a rho. Now you're asking how we can make this one a unit vector? Okay, but I think this could be relatively easy. Let's see how we can do this one, because we have a theta. This is one direction, it has 2 units, minus j, it's right here. And the amplitude of this one, it is using the Pythagorean theorem, this is square root of what? 5. 2 squared plus 1 squared is 5. So this would be it's not a unit vector, but this is just a rho. If we want to find this one, this would be 1 over the square root of 5 to a theta minus j a 5. So this is how we can denote this one. Now this is a unit vector, because but is it true? Yes, because this is 2, this is minus 1. Din control cadre plus një pes, rënja pesës, I bie rënja e pesës. Pra, kjo do të jetë, this will be the unit vector of rho for a specific wave. And actually, how would we draw this? We'll draw it like this. We have a theta. But how can we visualize? Let's think for a moment. A theta in spherical coordinate system, this is theta, and this is going to be a theta, and a phi, it is in fact, where is a phi? Phi is with respect to the x-axis, right? So it's this one. So it's tangent. So it's going to be, it is a tangent which can be drawn at any point on the surface of the Earth, but which points east-west. Okay, so it's tangent që ndërtohet me sipërfaqen e tokës, është as a function of angle phi. So it is phi. So it's going to be 2 vectors that look like this, but they will be out of phase. Okay, pra vetëm që është që ka ndryshim faza të dyta. Okay. Pra, për vizatojmë dhe vizatojmë këshone, po ndoshta do të kemi kujdes kur vizatojmë këto vektore, për shembull e theta, nëse kjo është e theta, çfarë do të jetë a phi? A phi, we can write this one as 2a theta plus a phi, what is minus j, e to the power of minus j pi over 2. Okay? So if it is vërtet, po. Shifted me minus pi të dyta. Pra, which one is leading? Po. A theta component is leading, the a phi, it is lagging behind by pi over 2. So what is pi over 2? Let's have a look here. This is 2 pi, this is pi, this is pi over 2, and then the e phi, it is going to be minus pi over 2. So this is this element. So just shift this whole thing here. Let's make this double line. Okay. What should I do here? Is this correct? It's okay. Okay, no, it's fine. Yeah, so we do something like this. So this is the E phi double line. This is the E theta. Okay, so this was the polarization loss factor. So this one në shkëllje tillë, që do ishte a theta plus j a phi, apo është j magnituda. Magnituda është rënja e dyshit. Tani magnitudën e j për në rënja, që se ne katror koeficientët që janë para vektorit. Tani j në katror shumë mësim. Prit, ma thëj pak shumë, ta shkojmë një, Kristina, si e përmendën ti? Kur në parë në do të kuptonin shumë. Po ma thëj një pak tipo A phi, ose a theta plus E, it is equal to A theta po. plus j a phi. Po. Tani ndihmë që magnituda ishte rënja e dyshit. Okay. Prit pak.
Kjo është E0. Anyway, E minus JKR over R. This side is always the same. Okay, but ky është fazori, nuk kemi, we don't have time dependence because time dependence propagator is e to the power j omega t, but that would be the symbolic expression. Okay, and then what was that? Gjeni magnitudën këtu, për gjetë këtë për nëse shumë spakër, magnituda ja të vektorit të për një dysh. Po, Shumë zonë ato gjërat e tjera ekstra. po. Unë kur e bëj nuk mund të një dysh. Kjo këtu po pse? Rania e nishit në katror plus J në katror, në J katror është minus 1. Minus 1 dhe 0, këto që nuk do të dalë. Okay. Po, ai profesori që ka dhënë linja algebra ka qenë fiksuar tek këto gjëra që ka 3 vjet në fakt që ka pasur kështu profesori algebrës lineare ka pasur që edhe vektori kur llogarisim when we calculate the magnitude of a vector, this is always equal to the square root of x transpose times x, square root. And the lecturer in first year even told you that in more complex elements, this x transpose, it has also the complex conjugate within it. Okay? Pra këtu e keni bërë që të vektorët. Pra juve dikush që ka thënë që shiko, kur është vektor, kjo mund të jetë vektor, por ka dhe complex conjugate brenda. Po tani kur kalojmë përveç vektorit, tani kemi këto vlera numerike. Normalisht magnituda e kësaj vektorit, po e quajmë për shembull, atëherë sa në fakt kjo çfarë është? Kjo do të ndoshta lejonin mund të shkojmë kështu, ne mund kemi vektor r, i cili është 1 plus j. Në rregull? Ne duam të gjejmë magnitudën e kësaj. Dhe sa është magnituda e r-s? Magnituda e r-s, është e barabartë me rreth katrore të kompleks konjugate të kësaj. Sa është kompleks konjugate të kësaj? 1 minus j, që shumëzon 1 plus j. Atëherë, sepse kështu e ka pasur këtë transpozi, është po patjetër, po gjithmonë shumëzohet me kompleks konjugati numër 1, çfarë do të magnitudën. Këtu për shkak ne kemi 1, çfarë bën a plus b që shumëzon a minus b, a katror plus b katror, a katror plus b katror. Atëherë kjo do të bëhet a katror, 1 katror plus minus j katror. A shpjegoj për ta menduar pak? Ha, kjo është fakt, është gabim, kjo është minus b katror. Se bëra gabimin aty, atëherë bie, kjo do jetë 1 katror minus çfarë është? j katror. Shumë drejt, këtu kemi 1 minus 1 dhe i takon që të jetë 2, po mos harrojmë këtë pjesën këtu edhe këtu. Rregull, pra kjo do të jetë 2. Pjesën do të thotë logaritmi si magnitudë të një numri polar apo Po. Jo, magnituda e polar, po fakt gjithmonë magnituda kjo është më shumë. Kompleks konjugate herë numër vetë, dhe gjithmonë do të jetë numër reale, sepse kur ke a plus b që shumëzon gjithmonë, kemi një numër kompleks c, që shumëzohet me kompleks konjugate në vetë. Gjithmonë dhe numër real, s'ka vlerë komplekse pse është rezultati. Kjo është result which is real number. It's not a complex number. Por, besoj është e njëjta logjikë është në këtu, këtu me teorinë pitagore në thjesht shumë çfarë do kishte kjo që se kjo do ishte 2a0 plus j(a) phi, thjesht do të ishte kështu. Ky 2a0 do të ishte këtu 2a8, kjo a phi do të ishte këtu, që kjo është 1, që kjo është minus 1. Edhe këtu do të ishte rrjedhesës. Pra, këta small tricks që do t'i jemi pak parasysh në kompleks calculus ose në complex numbers. Kurikula juaj keni bërë numër kompleks në gjimnaz? I ne kemi bërë profesor të turku. Okej. Shumë. Në fakt, Emine, këto kurikulet e reja. Matematika advanced. Ti ndoshta mund të keni bërë, po kam përshtypjen që shumë njerëz që janë futur tani vonë, të paktën për 2 vitet e fundit, këto e shprehin dhe prindrit që e kanë ndryshuar shumë kurrikulën, pa shprehin dhe prindrit që janë profesorë matematike në universitet, të cilët e dallojnë më shpejt atë problematikën që disa prindër të tjerë. Ua kam bërë programin shumë të lehtë, profesor. Edhe matematikën advanced e kanë heq fare, ndërsa në bazë bëjmë gjëra shumë elementare në gjimnaz. Ashtu është, kanë marrë, ato thonë që kanë marrë matematikën e Oxfordit, po matematika e Oxfordit, kanë marrë matematikën e Oxfordit që çon studentët për social sciences, ato thotë është Oxfordit tash. Po mund të jetë
ai mund të jetë matematika Oxfordit që të drejton në shkolla social sciences, të thonë. Po profesor, ato e kanë gatuar profesor se e kanë marrë në Angli që është deri në klasën 10, po ato kanë një kolegj tjetër që aftësohen specifikisht aty ku do të vazhdojnë. Nëse ai do të vazhdojë shkenca kështu sociale, normalisht deri në klasën 10 po informatik thjesht, do ta marrë ato deri në klasën 10 edhe Është vërtet. Është vërtet. Këto lloj krahasimesh fakt mund të bëjmë përsëri, po le të vazhdojmë me. Kemi pas fizikën në profesor. Që kemi pas fizikën e Oxfordit dhe ka qenë shumë fizikë dobët. Ashtu, e kuptoj, po. Në fakt kemi pas rast një student, besoj është akoma tutelen në fakt. Ai kishte bërë një vit në elektronik në Angli. Ai s'kishte as fizikë, as kalkulus, as gjë. Që vit parë computer organization, digital design, sepse ka bërë 2 vjet përgatitore në këto AP classes që ato e ka bërë që shkollë 5 vete. Ato nuk pritet të shkojë të marrë edhe një integralin m fuqi x dx prapë m fuqi x, do të thotë çfarë do të ishte në. Okay, so let's so this was regarding chapter 2. Meanwhile, let me have a look at the where it was. Let me look at But in fact, ndërkohë që po bëjmë këto review, ta keni ndonjë pyetje të ngjashme me këto ose ndryshe, më thoni. Chapter 5. Chapter 2. That was chapter 2. Now in chapter 3, harrova. Okay, so we are going to skip chapter 3 very fast, but in principle, this is just some elements which are very close or almost equivalent to whatever you have seen in electromagnetic waves. So whatever you did in that chapter, that's all in chapter 3. And one thing that I really want you to remember is 2 different possible configurations of the current, which can be applied in 2 different systems. And this current that we can assume that we are going to write this one, we're going to spend just 1 minute for this. Okay. How to explain something in 1 minute and it takes 30 minutes. Anyway, so let's think that we can have antennas that look like this with a current which is equal to I0 AZ, and then we can also, so this is a, let's call this one small dipole antenna, okay, which has a current which goes like this. We can also have a loop antenna, which the current can be like this. But, so this would be loop antennas. We're not very lucky. So this would be a loop antenna. In this case, the current would be equal to I0 A phi, and then from here we can write down the A. The A is equal to A0 times 1. Çfarë drejtimi ka kjo? Ë? Jo, A-ja, është vektoria. Kush përgjigjet për këtë? Edhe studentët që jemi online, pra nëse rryma është për një antenë që ka këtë drejtim për gjatë AZ-s. Pra rryma është kjo, I baraz me I0 herë AZ. Çfarë është A-ja? Po, sa duhet dalë kjo? AZ do dalë kjo? Ndoshta e them, AZ? Perfekt. Po, shumë drejt. Po. Jo, në fakt nuk i shkoj më gjatë për shumë drejtë, në fakt në mbajmë diçka që A-ja, ne kemi pas ligjin e Biot-Savartit. Ligji i Biot-Savartit ka qenë
my0i nistim për 4pi integralin e dl-s cross product me r-ën, kjo ka qenë ligji i biosavartit për mirën. Po në fakt, para se shkonin te ligji i biosavartit, në kapitullin e 3 ne shprehemi se ne po të kemi ngarkesën që ne mund të gjejmë relativisht lehtë fushën elektrike E. Duke shkruar ato ekuacionet se si shkruhet E-ja për ngarkesë piksore. Por ne përdorim një teknikë tjetër, ne nga Q-ja gjejmë potencialin, nga potenciali gjejmë E-n. Është rrugë më e gjatë, por na pëlqen sepse është më intuitive. Në mënyrë të ngjashme mund të kemi J ose mund të kemi edhe amper për metër katror ose amper, që këtu ne mund të gjejmë direkt B-n, sepse dimë që nga ngarkesa Q-ja gjejmë potencial, nga rrymat krijohen fushë magnetike e kështu me radhë, por edhe këtu ne ç'a bëjmë? Gjejmë fillim vektorin potencialin vektorial magnetik A, nga A-ja gjejmë B. Dhe kur kemi bërë në vit të dytë elektromagnetic field theory, nëse ky është ligji i biosavartit, ne kemi pasur ashtu që A-ja është e barabartë me my0i përmbi 4pi që shumëzon dl për mbi r. Pra po ta shikojmë pak më kujdes, drejtimi i rrymës është drejtimi as. Që do të thotë në këtë rast, ku është fusha A këtu? E kjo është, përgjatë AZ-s. Po këtu është. Po këtu sa është A-ja këtu me këtë dupa dhe në podimin të këtu këtu është. Është A fi, po këtë. Që do ecën në këtë planin. Shumë mirë. Nëse kjo është A-ja, B-ja është gjithmonë pingull me A-n, atëherë ngjelet që B-ja është e barabartë me B0 që shumëzon A fi. Pastaj nga ana tjetër, nga B-ja ne gjejmë E-n, po E-ja me sa është e barabartë? E-ja është e barabartë me curlin e B-s, se E-ja prodhohet nga njëra tjetrën. Atëherë E-ja do jetë pingull me këtë që do të thotë kjo do jetë e barabartë me E0 që shumëzon AZ. Pra shkojmë prapë te drejtimi i rrymës. Që do të thotë çfarë fushë elektrike kemi këtu ne? Është këtu. Kjo është drejtimi i fushës elektrike. Po fusha magnetike është A fi, pra është cirkulare. Që do të thotë, po të largojmë këtej, për shembull, po të mendojmë kjo është telion, rryma ecën lart ose ka drejtimin lart, se mund të jetë normalisht rryma nuk shkon lart gjithmonë, por është osiletri i korrent, normalisht mund të jetë sinusoidal ose cosinusoidal. Për faktin se nuk do kemi rryma gjithmonë do variojë si funksioni i kohës. Nuk kemi diçka statike. Pastaj s'është atë bëj. Pastaj është DC circuit, you get stuck. Por nëse kemi rrymë që është në një tel të kësaj forme, si ta mendojmë këtë, fusha elektrike këtu në krah do të ketë të drejtim, kurse fusha magnetike do ketë të drejtim, dhe pastaj ajo që na ngelet po të marrim cross product të fushës elektrike që shumëson rregullin dorës gjatë në fushën magnetike, ne gjejmë vektor që ecën në këtë drejtim. Pra, the radiated power is always pointing in this direction. Në mënyrë të ngjashme, këtu kemi edhe këtë pjesën tjetër, A-ja do jetë barabartë me A që shumëson A fi, B-ja është pingull me A-n, dhe B-ja do të jetë barabartë me B0 që shumëson çfarë? Kush është pingull me A fin? AZ, okay. Kjo do jetë AZ. I rrim lart për një moment AR-s. Kupton? Pra AZ dhe pastaj E-ja që do të jetë pingull me B. E-ja pse është pingull me B? E-ja është pingull me B sepse sipas ligjit të Maxwellit, kjo është barabartë me rotorin e B-s. Ose të H-s. Ata më shkruajnë hën, kërkojnë ndjes për këtë, po ne gjithmonë kur kemi përdorur antenat, kemi përdorur thënie hën. Po na shtoj dora, anyway, pse u gabuam punën, sepse po të ishim shkruar këtu h, këtu do kishim në 0, anyway, pra. Por kapitulli 3, kaq mund ta shpjegojmë kapitullin e 3 në mënyrë të përgjithësuar ose në mënyrë të shkurtuar, just jumping it fast. Pastaj po shpresoj që këto element ti kemi të qarta. Pastaj kemi kapitullin e, mund të kalojmë nga kapitulli i 3, mund të kalojmë shpejt tek kadra. Shembulli po. Kush e kemi edhe një orë tjetër? Si duket në timetable? E mirë. Kom se ne.
Te kapitulli 4, mbani mend ose mund të thoni pak çfarë bën te kapitulli 4? Po? Edhe kemi pasur pra farë të një Nëse po si pas në nuk është absolutisht problem, nuk ka Si ngeli teatri? Jo, ku kemi një koment original që the students at from home fail to give this kind of wonderful comments regarding the class. Dini ju e mine me bë kështu komentar si bëjnë të studentë e klasës, dini? Për këtë të kapitullit, jo, profesor? Jo, Nuk e dëgjova çfarë thanë. jo, këto shokët e klasës thonë që nuk na ngjelet teatri, po s'donin pyetje nga kapitulli 4. Jo, s'na ngjelet. Fare. Po, profesor, normalisht Po mos e shokët. Shiko, unë kam a mund të bëj një pushim shumë të shkurtër? Po, We can profesor, pa problem. just to stop this, we'll start right away. Hello, Professor Sini. Sa me nga tradicion. Profesor, po mundohem ta bëj kështu. Po, Se se pse. ta shikoj po. Atëre, po kthej nga ekrani, Ka të activation link, e këtë të activation link që është activation 3. Po. Po. This one is affiliation, Në njërë të kohën edhe të përrejsë bankare që të pakesat për investimet. Po që të kjo përkërë, në kratë të djallë lakë, është emri juaj, edhe të thotë my profile. Po të klikoni të emri të në në kratë të djallë, si profile. My profile, po të klikoni në my profile. Po do të mund të bëjë që të thotë se gjëra stesi. Të dhe okej, po dalim në këtë çfarë ka të bëjë me profesorin e Katmaj, atë do të dajë menuja, okej. Mos do të mos pret që të menuja e po. Po, do të thotë edhe për ato tjerë, shumë është general information, po të menuja e Katmaj. Ka opsione të tjera që më shohin në reale, si të mos u. Po shohim pak në këtë zonë, në këtë ekran. Po. Affiliation. Po. Tu do të shkruaj edhe affiliation për ekimin apo Skype. Tu do të shkruaj affiliation profesor, shumë të rëndësishme. Po. Profesor, po. U kam përshtypjen se s'ka nevojë të thonë gjithë ato procedurë do të shkruajë polisi edhe në kush posibiliteti për të identifikuar.
Quando eu uso o professor, está pessoas existentes lá, com isso, que é das outras do que eu sobre o que é isso? Bom. E agora, diga, se você começa para vocês, diga, se o acho que é fácil. Mas não você tem pessoas. Estou. Eu acho que eu acho que é